Mirë dita mitë e mitë YouTube-it. Sot do të ju prezentoj se si është ngrirë një qendro. E gjithë se e kam thënë dhe herë të tjera shumë me fjalë, por sot përja thënë kështu të demonstruar në një karton. Atere, e marim qendron, e lajmë dhe e shplajmë. Pastaj marim linovili, e shkrim në ujë. E marim qendron dhe e lëmë aty 5 minuta ose 10 minuta. Nuk ka rëndësi. E marim pastaj dhe e shtrydhim. Pastaj marim një karton, që tjetë më e madhe se që është qendroja, se unë i kësha qikë dvogël të për këtë qendro, dhe e shtrim në karton, dhe me anë të gjelpërave me kokë, i tërheqim, i rregullojm lulet, edhe i ngulim gjelpërat me kokë. Edhe i vim rreth e qark, shu? Rreth e qark me gjelpëra me kokë. Duke vënë gjelpërat e duke i rregulluar modelin. Kjo është mënyra më e thjeshtë për të ngrirë një qendro, sepse edhe nuk ka lodhje shumë. Pastaj e marim kutin dhe nxjerrim o në diell ose në hije, nuk ka problem, të thata avash avash, dhe pasi është tharë pastaj e marim dhe a heqim të gjelpërat me kokë. Po, ne edhe mund të kontrollojmë, edhe mund të kontrollojmë gjatë gjelpërave, kështu se mos vjen një cep më lartë, një cep më poshtë, e kontrollojmë, që t'jen të gjithë cepat të tendosur. Ky modeli që kam bërun, shërbën për tapete banje, po unë i kisha pak fjen e hollë dhe nuk më doli tamam për tapet banje, po e lë për një mbules tavoline. Sepse tapetet e banjes duan fije pa mbuku, por duhet të jetë pak e trash fija e pa mbukut. Me gjitha të, se si është bërë kjo modeli, unë do t'ja u tregoj në video të radhës. Mirë dëgjoshim, deri atëherë.